Historia e 5 milion eurove që u sekuestrua nga prokuroria dhe që u përkiste dy vëllezërve Sokol dhe Elson Marku është tashmë në hetime intensive dhe për një arsye tjetër që ka të bëjë me personat që bashkëpunonin në Shqipëri dhe ishin pjesë e rrjetit kriminal që nis në Spanjë dhe përfundon në vendin tonë. Personazhi është Edmond Geca, një emër i njohur në kartelat policore sepse mban mbi supe precedent të mëparshëm penal. Në vitin 2019, ky person është vënë në akuzë për një gjob prej 12.000 euro që ja ka vendosur një biznesmeni në Tiranë. Madje biznesmeni në nënkërcënim ka paguar 7.500 euro dhe kur duhet të dërgonte edhe pjesën tjetër të gjobës, ka menduar të bashkëpunojë me policinë e cila e arrestoi autorin, por drejtësia dha për të vetëm një vit burg e më pas po hetohej në gjendje të lirë. Rasti dytë i rënd me autor Edmond Gecaj është regjistruar në mars të vitit 2016, atëherë 27 vjeç. Gecaj ka tentuar të vrasë me thik në rrugën Hoxha Tasim, shtetasin Femim Ziu, 44 vjeç, presidenti i ekipit të futbollit Korabi. Shkaki i konfliktit mes palëve ka qenë një shumë e madhe borxhi të cilën Mziu kishte marrë personave. Mziu pranoi atëherë se u kishte marrë personave 20.000 euro, ndërsa Gecaj pretendonte se borxhi kishte vlerën e 50.000 eurove. Ndërsa për dy vëllezrit Sokol dhe Elson Marku, hetimet janë shtrirë edhe në Spanjë. Burimet bëjnë me dije se janë nisur letër porosit nga Shqipëria për të siguruar më shumë të dhëna rreth aktivitetit të dy vëllezërve Binjak nga Mirdita, që janë në krye të listës për pasurinë e sekuestruar dhe që kap vlerën e 5 milion eurove.